Sipas kufizimeve të COVID-19, transporti detar I udhëtarëve dhe hekurudhor I mallrave kanë shënuar një rënie të ndjeshme. Sipas të dhënave zyrtare të Instat, transporti I pasagjerëve nga linja detare ka shënuar një rënie prej 78% në 9 mujor në raport me një vit më parë, ndërsa I mallrave me hekurudhë një rënie prej 40%. Transporti I mallrave nga deti ka pasur një rënie më të lehtë. Volumi I mallrave të ngarkuara dhe shkarkuara në porte në muajin shtator 2020 ishte 336 mijë ton, duke ulur 7.7% krahasuar me shtatorin e 2019-s. Në 9 mujorin e vitit 2020, volumi I mallrave të ngarkuara dhe shkarkuara në porte është 394 mijë ton, duke ulur me 9.4% krahasuar me 9 mujorin e vitit 2019. Në muajin shtator 2020, volumi I mallrave të transportuara me hekurudhë është 2291 mijë ton kilometër, duke ulur me 44.3% krahasuar me shtatorin e 2019-s. Në 9 mujorin e vitit 2020, volumi I mallrave të transportuara me hekurudhë është 18.624 mijë ton për kilometër, duke ulur me 40.5% krahasuar me 9 mujorin e vitit 2019. Në shtator të vitit 2020, numri I pasagjerëve me linjë detare është ulur 84% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë.